A din kur më konda dita kimetit, a din dita që ki më, a din? A dit kur jeni duke u pjekën dënim, amëtën. Që dit, amëtën. Që dit kime pa, amëtën. Dhuku fitnatakum. Shijon e mirë. Shiko, dhuk është me shiju. Nuk është prekne. Ja, shijon e mirë. Mirë keni me shiju, dënimin që e keni nxituar. Pa ne përshamë të vëzër, ti i thush, tash, përshamë me kërsnu dikën. Me kërsnu dikën për diqka. Kur mo që, thot, një di që këme të nëzi jetën me të aftër. S'ka të zënë datë në kalendar, po ka të zënë përjetim që kemi përjetu aftër. Po, so më rëndësi kur, o më rëndësi që këme konë dite që këme të nëzi jetën, që atër këme konë ja, që përjetu njëri këtë morë, shëran, Allah po, dita e gjykimit që po kërsnojmë, e po talëni, këme konë qatë ditë, apo, kur keni mu poshnu në dënim Allah në rëvëtëm. Keni mu poshnu në zjarë, edhe keni me shiju fitnatakum. Do më fitnën e juve, trazirat e juaja, ato marzit e juaja, ato mashtrimet e juaja, që keni tentu njerëzit me i mashtru në dunja, për mes tyne, e rruga besimi, shijane tash fundën e tyne. Shijane epilogun e mashtrimeve, mohimit e juaj dhe shpive të juaja. Shijane mirë, shijane. Kjo është kërstimi madha, kjo është kërstimi madha që Allah jau japë. Andaj thot, yawmuhum ala nari yuftanun. A dirë kër ata rënisht i ekspozohen zjarët, edhe yuftanun është një zjarë i madhë, i cili rënisht arin e ndonë nga tjera materja, që është i fuqishëm e zjarë, edhe ky, yuftanun, dhuku fitnatakum, shijane fitnën e juaj, shijane dëmonë rezultatin e keqbërjes së juaj, shijane rezultatin e mashtrimeve dhe gënjeshtërve të juaja.